dy aksidente tragjike brenda pak orësh në vend. Mëngjesin e kësaj të enjtëje, drejtuesi një motori identifikuar si Muslim Saliu, 62 vjeç, humbi jetën pasi u përplas nga një furgon, teksa u dhëtonte në aksin në rrugor Elbasan-Peqin. Grupi hetimor po mbledh provat në vendin e ngjarjes për të zbardhur shkaqet dhe dinamikën e aksidentit. Në orët e vona të së mërkurës humbi jetën aksidente dhe një 49 vjeçar, i identifikuar si Artor Tufa. Ai po drejtonte një mjet tip Benz kur u përplas me një mjet tjetër tip Volkswagen pra një fshati të Peqinit. Prej përplasjes së fortë mjeti i 49 vjeçari doli nga rruga dhe u kthye përmbys. Bashkë me të në makinë u dhëtonin edhe dy persona të tjerë, të cilët janë jashtë rrezikut për jetën. Disa orë pas ngjarjes, policia vuri në pranga drejtuesin e mjetit tjetër, një 27 vjeçar që u përfshi në aksident. Dyshohet se përplasja erdhi si pasojë një parakalimi të gabuar. Ndërkohë edhe në Sukth, këtë mëngjes shoferi një kamioni humbi drejtimin e mjetit dhe u përplas me mbikalimin e këmbësorve, duke shembur këtë të fundit. Nga përplasja mbeti vetëm një pasagjer i plagosur që u dhëtonte në kamion.